Kemi një komunikim të drejtë për drejtë me korrespondentin e Euronews Kosovë Gjoci për të kuptuar diçka më shumë çfarë do të ndodhë, cili është fati i trupit Faton Hajrizit. Kosovë, të përshëndes. Do që më pak më parë Ivica Dačić, i cili foli për trupin e Faton Hajrizit, por gjithashtu edhe për shumë çështje të tjera, midis tyre Milan Radojčić edhe Blerim Ramadanit. Të ndalemi pak tek Faton Hajrizi, çfarë do të ndodhë nga tani e tutje? Është bërë kërkesë nga anë autoriteteve të Kosovës për ta kthyer trupin? Realisht, Ilir, kërkesa ka qenë që kur paka shumë, po them, nëse mund të themi kështu, është vërtetuar. Normal edhe përmes shenjave të gjyshtrinjve se trupi i pajet, pra që ndodhë tashme në Serbi, i takon Faton Hajrizit. Për këtë, normalisht, më shumë do shta në një farë aspekti i takon më shumë familjes deri diku, por normalisht edhe shteti i Kosovës vazhdimisht ka pas kërkesa që ai të kthehet sapo që normal shteti serb të kryjë gjitha procedurat e nevojshme që duhet të kryjë, sepse na është thënë edhe gjatë gjithë këtyre deteve në komunikimin që kemi pas qoftë me jurist, me ekspert të çështjeve sigurisë, mjeko ligjore, pak a shumë që është e pamundur që kthimi i trupit bëhet pa përfunduar pak a shumë gjithë ato procedura që mund t'i ketë prokuroria e tutsia në Serbi, duke pas parasysh se Fatoni megjithatë është personi kryesor që dyshohet se ka kryer një krim pra në territorin serb ku ka vrarë një polic dhe një tjetër e ka plagosur. Megjithatë familja ka angazhuar avokat tashmë që do të merren me këtë çështje. Një nga ata tashmë ndodhet në Serbi dhe gjatë një komunikimi që ai ka pas me disa media këtu në Kosovë, ka bërë të ditur se ka qenë në morgun e Loznicës, pra vendi ku edhe ka ndodhë edhe krimi, pra vrasja e policëve, por edhe pastaj vrasja e Fatonit. Gjithmonë, po them, po e marim me një farloj rezerve i lirë, sepse është pak problem, ndoshta gjatë gjithë kohës ka pas teori të shumë të konspiracioni sa i është gjallë, se së gjallë, se është Fatoni, për te idejës që me gjithatë, si pas Ministrisë e Punëve të Brendshme në bazë të analizave, shenjë dhe gjyshtrimeve që ja dërguar nga autoritetet serbe i takuin Faton Hajrizit. Me gjithatë ai vetëm ka treguar se ka qenë në morgun e këti qyteti dhe po ashtu momentalisht ndodhet në stacionin policor të Loznicës për orë të tëra, por nuk është se ka dhënë shumë detaje. Nga ana tjetër ka qenë një avokat tjetër po ashtu i angazhuar nga familja e Fatonit, i cili normalisht po merret pak a shumë me gjithë procedurat edhe të kthimit eventual të trupit të Fatonit në vendindje, por siç ka bërë të ditur ai vet, do të merret pak a shumë edhe me sipas asaj çfarë ka thënë, shqetësimet që po i bën familjes përmes etiketimit të Fatonit nga zyrtarët e lartë shtetëror të Kosovës apo edhe personalitete të ndryshme, cilët normalisht siç kemi pas rastin nga zoti Bislimi, pra zëvendës kryeministri, po ashtu edhe vetë kryeministri në reagimin e tij kanë kërkuar që mos ta bëjnë hero Fatonin, sepse ai ka qenë një person i dënuar për vepra penale dhe normalisht nuk mund të konsiderohet si hero. Ka qenë i arratisur nga burgu dhe po ashtu ka qenë i kërkuar nga autoritetet e Kosovës për ta rikthyer në mbajtjen e dënimit, sepse ka qenë i dënuar për vepra kriminale, penale, duke përfshirë këtu edhe plagosjen e disa policëve kosovar. Ndërkohë po ashtu njëri nga avokatët ka përmend mundësinë që përmes shtetit shqiptar ndoshta do të ketë mundësi që të gjendet një zgjidhje në mënyrë që trupi i Fatonit të kthehet sa më shpejt në vendlinjen e tij dhe tek familjarët e tij. Siç ka bërë të ditur ai, paka shumë në bazë edhe të kushtetutës edhe të ligjeve që ka edhe vetë Republika e Shqipërisë, pra pas parasysh që ka një lloj detyrimi si shteti am të ketë një përgjegjësi për shqiptarët kudo që janë, kur bëhet fjalë për, po them, rastet e tilla. Ai ka thënë se do të provojnë që të kërkojnë ndoshta përmes ndihmës nga shteti shqiptar që të kërkohet ndoshta që ai fillimisht kthehet në territorin e Shqipërisë e pastaj të vi deri tek familja në komunën Skënderajt. Megjithatë kjo mbetet dhe shihet thjesht më shumë duket të jetë një ide e avokatëve, nuk e di se sa e mundshme jetë, mund të jetë ligjërisht, por megjithatë pak a shumë kjo është situata aktuale e asaj se çfarë mundësish ka dhe sa shpejt mund ndodh realisht kthimi i trupit të Fatonit në vendlinjen e tij. Kosovë, çfarë po ndodh me sistemin e burgjeve në Kosovë? U përfol shumë në fakt se shërbimi sekret serb mund të ketë ndihmuar Faton Hajrizin që të arratiset nga burgu. Janë arrestuar tashmë dy persona, kanë pasur ato lidhje familjare me Hajrizin apo janë persona të cilët në një farë mënyrë nuk kanë lidhje të drejtë për drejtë me të? Cilat janë tezat pra që qarkullojnë?
Realisht, sa i përket dy personët e arrestuar, Ilir nuk ka të bëj fare as me familjare, as me atë çfarë është deklaruar paka shumë për eventualisht, po them, involvimin e shërbimit sekret serb, apo grupeve të caktuara serbe, apo autoriteteve të caktuara serbe në arratisjen e gjatë të burgosurve, që normalisht si deklarim dhe si nëse mund të themi, si hipotez doli nga vetë Ministrja e Drejtësisë, zoni Albelin Agjiu. Realisht, dy persona që janë arrestuar nga policia Kosovës besohet që janë të njohur për fatonin në kuptimin e më shumë shoqërisë, eventualisht të kryerjes së ndonjë shërbimi, ndoshta edhe për ndonjë përfitim material, pra që në një formë ose tjetër e kanë ndihmuar fatonin në ditën kur ai ka vendosur që të largohet nga qendra e burgimit të hapur, pra Smërkovnice, që duhet ta përmendim vazhdimisht idenë që Smërkovnica pra është një burg gjysmë i hapur, ku edhe nga vetë ekspertët e kësaj fushë, po apo edhe nga ish drejtori i burgjve të Kosovës, thuhet se nuk është ndoshta ndonjë problem shumë i madh për të larguar nga një qendër e tillë e burgut, siç është Smërkovnica. Megjithatë, pra këta dy persona janë arrestuar për faktin se në bazë të gjetjeve të policisë gjatë hetimit që nga dita kur është larguar, pra me 6 korrik kur është arratis Fatoni, këta persona janë gjetur si ndihmtar, po them si ndihmues të Fatonit për të lëvizur pastaj nga një vend në vendin tjetër derisa ai pastaj ka marrë rrugën për në drejtim të territorit serb, ku edhe ka ndodhur gjithë ajo çfarë ka ndodhur me 18 dhe pastaj me 19 korrik. Kështu që në aspektin e arrestimit të këtyre të personave realisht nuk ka të bëjë shumë me as me familjar, as me ndonjë lidhje tjetër, pra po them më shumë duket ketë janë njerëz të njohur të Fatonit që ka mundur të njëjë qoftë sipas gjitha gjasat, një tazam zonja që është arrestuar thënë se është njohur me Fatonin përmes rrjeteve sociale, të cilat ai ko pas kohe në mënyrë të fshehtë ka arritur t'i përdor në burg, apo edhe në ditët kur ai ka shijuar lirin i lirë, sepse ta kemi parasysh që Fatoni gjatë qëndrimit në Smërkovnicë, pra në qendrën e burgimit në Smërkovnicë, ai ka pas të drejtë që ko pas kohë edhe të dalë, sidomos gjatë fundjava, të ketë mundësi që të dalë dhe të vizitoj familjarët e tij, takoj miqët e tij, pra duke qenë se ka qenë edhe është pra një burg i formës së hapur ku të burgosurit që për arsye të ndryshme, për sjellje të mirë e fitojnë këtë drejtë që ta kenë këtë mundësi. Kështu që arrestimi këtyre dy personave më shumë do të thoja lidhet me ndihmën që ata i kanë bërë Fatonit në rrugtimin e tij, po them, që nga momenti kur ai është larguar nga qendra e burgimit dhe rrugtimin e tij tutje deri pastaj edhe ikjen në drejtim të territorit të Serbisë. Pra e Kosovë, e kuptova. Kosovë tashmë autoritetet e Kosovës kanë shteruar hetimin për 24 shtatorin në Banjsk, kanë mbajtur madje një qëndrim edhe një raport në cilin ja kanë deleguar Euleksit, ky i fundit autoriteteve serbe. Pak më parë ndoqëm në sinkronin e kronikës deklaratën e Dačić përsa i përket ekstradimit të Milan Radojčić. Nëse do të bëjmë një përmbledhje, në cilën fazë është kjo çështje? Ka gjasa që ai të vijë në Kosovë apo shanset janë zero? Po tani, nëse kemi parasysh qëndrimin që ka shteti sërb, Karshi Radojčićit dhe veprave për cilat ai akuzohet dhe për cilat ai realisht ka marrë përgjegjësinë vetë, siç është sulmi 24 shtatorit, gjasat që ai të ekstradohet në Kosovë janë zero. Dhe këtë normalisht e konfirmon edhe vetë deklarata e zotit Dačić sot në gjatë vizitë, gjatë takimit me homologun e tij Maqedonas. Në anën tjetër, të them drejtën, se që kemi një varloj mjegull e i lirë sa i përket rastit të zotit Radojčić, që po thëmë ndoshta komplet grupit armatosur që kreu sulmin në Banjsk, edhe kur bëhet fjalë për atë çfar pëndodhë brenda institucionet të Kosovës. Sepse me një anë, qeveria Kosovës sot se ka një raport, ka një hetim, ka një raport të gjërë cilin i është dorëzuar edhe Uleksit e i është dërguar edhe Bashkimit Evropian. Në anën tjetër kemi pas kohë më parë deklarimet e vetë zotit Stano për shembull zëdhënësit të Bashkimit Evropian, i cili në një farë forme gjithë topin e ka hedhur tek institucionet të Kosovës, se sipas tij duhet ta kryejnë gjithë hetimin dhe pastaj të shifen se cilat do të jenë kushtimisht po them masat e Bashkimit Evropian, qoftë Karshi Serbisë apo edhe trysnisë që mund ta kenë Karshi Serbisë për ta dorëzuar Radojčić tek autoritetet kosovare. Ndërkohë, vetëm një ditë më herët ishte kryeministri i Kosovës që u ankua tek prokuroria e Kosovës, duke thënë se tash sa muaj prokuroria nuk është se ka ngritur një akt akuzë ndaj Milan Radojčić, ndërkohë kur bëhet fjalë
për deklarimet që bën ministra e drejtësisë në këtë rast rreth asaj që e folën pak më herët, pra rreth deklaratës së saj se shërbimi sekret apo grupe të caktuara serbe, autoritetet serbe janë të përfshira në ikjen e disa të burgosërve, prokuroria speciale e ka ftuar më një herë në deklarim dhe në një intervistë. Kështu që në varë forme kemi një varë lloj përzirje që thëmë drejten as vetë ne nuk po e dim sak se qëfar është duke ndohë, nëse vërtet ku është problemi pëse prokuroria nuk po e ngrej tashme padin përfundimisht për Radojqis dhe grupin e ti. Problemet që realisht ka qeveria dhe Ministria e Drejtësisë me institucionet e drejtësisë dhe ridiku për, me këshillin prokurorial, me këshillin gjyqësor, ku vazhdimisht që nga ardha në pushtetet e vendosjes kanë pasur për plasje, mospajtime, shpeshherë edhe një mungesë bashkëpunimi, dhe gjitha këto pastaj po çojnë besoj në një farë lloj mjegullë Milan Radojqić, edhe mos ngritje se akt akuzës, për pastaj edhe një farë forme tentimit, ndoshta të qeverisë për të drejtësisë. Kështu që nuk është se mund të themi shumë realisht i lirë ku është problemi, derisa nuk kemi zyrtarisht një padi nga ana e prokurorisë së Kosovës. Kosovë, faleminderit shumë. Mirë, vetëm pak minuta publicitet. Të ecim me hapin e kohës, duke